22 fëmijë me emrin Burim, 17 fëmijë me emrin Agron, 14 fëmijë me emrin Besim, 14 fëmijë me emrin Jeton. Në këtë mënyrë u përkujtuan 1432 fëmijët e vrarë në Kosovë gjatë periudhës 1981-1999 nga gjenocidi serb, në mënyrë që emri dhe historia e tyre të mbeten të arkivuara. Në ditën ndërkombëtare të fëmijëve përmes një akademie përkujtimore të organizuar nga shoqata Yje që nuk vdesin, u sollën rrëfime që treguan për dhunën dhe vrasjet e kryera ndaj fëmijëve shqiptar. Sabernete Nuraj, që ishte vetëm 9 vjeçe kur u plagos, e tregon tmerrin që përjetoi në prilin e 99-s, atë ditë kur ju vra vëlla i saj 4 vjeçar. Disa serb më pyeten, si quaj motra jote? Unë në atë moment ja ndrova emrin, ju thash Besjana, sepse e dija se emri Ljujdona mund të ketë rrezik për jetën tonë. Ishim të plagosura, të vetme pa shpresë. Nuk ishim as fjalë për të treguar frikën, por sytë tonë flisnin gjithçka. Aty foli edhe Edisona Deliu, e cila ishte 14 muajshe kur u plagos në kokë nga një granatë e hedhur nga ushtria serbe. Që në familje më është dashur të përballesha me një ngjarje që më ka lënë gjumë të pashtyeshme. Në moshë fare të vogël, pa e kuptuar ende mirë jetën, më duhej të përballesha me vdekjen. U bëra një granatë e hedhur nga okupatori serb. Ajo granatë me goditin e kokë, jo vetëm trupin, por e ëndrrën dhe femirinë dhe papajësinë time. Veprimtarja Hanëm Shahe Ilazi tha se fëmijët u vranë vetëm pse ishin shqiptar. Ajo e përshkruan dhimbjen e thellë që ka përjetuar për fatin tragjik të fëmijëve. 1432 fëmijë të vrarë e të masakruar pasi fajt. Vetëm se ishin gjallë dhe ishin shqiptar. Ky është gjak që nuk u dhan të shkelët, por armiq duhet t'i falin dhe kur mos i harron emrat. Në këtë akademi përkujtimore u ndan edhe fotografi për familjarët e disa prej fëmijëve të vrarë, teksa u kërkua nga institucionet shtetërore që të ndërtohet një memorial përkujtimor për të gjithë fëmijët e vrarë gjatë luftës në Kosovë.